E një nga mënyrat format që ne kemi mëndu tashe disa vite që t'jemi afer me, me qytetarët, është edhe ofrimi i bukës falas për të gjithë qytetarët. Dhe mesatarja këtë vit ka qenë dikun 550 bukë gjatë një dite. Pranoj Furës është katolik, është prej njerëve që na përkrah dhe është i gatshëm gjithmonë me kom bashkë me neve në fund, të cilat në fund u kthehen në dobit e qytetarëve të vendit të vendit tuaj. Ka qenë Ramazanin e vitit kaluar, edhe kur dal një zarf, e hap zarfin, domethënë është një shumë e caktuar e parave. Shuma ka qenë 500 euro. 500 euro edhe domethënë ai e shkruan thot 100 janë për ty dhe 400 tjera thot kur ti çaj aty ku ta merr mendja. Të njerëzit kanë ndihmuar me shumë edhe më të mëdha. Forma çfarë ai ka zgjedh me e kry një bamirësi të tillë, ka qenë forma cila shpresoj se me gjithatë ka përcjellë një mesazh tek njerëzit. Përshëndetje mes të dashur. Gjendemi në qytetin e Kinës, në xhamin e Kinës. Këtu e kam prezant huzën e Blerim Islam. Po, përshëndetje. Përshëndetje, mi se vini. Kam dire shumë, kam i fritë në asuari. Po, që apëllu dhe shumë? Është një regull i madhë. Thot, kur shpirti është i knaqën, trupi nuk një lodhje. Që që shpirti është shumë i knaqën, trupi nuk e një lodhje. Që është punish për këtë Ramazan? Që e halu për këtë Ramazan? Kë Ramazan ka qenë për Ramazan o më të mirë. Dhe e falendrujmë Zotin që gjithë Ramazan që po vjen, po e kemi të ndjenjë. Gjithë Ramazan që po vjen, po është ndjenjë ku ne po e përjetojmë më mirë se Ramazanët e kaluam. Andaj edhe kë Ramazan ka qenë jashtëzakonisht i mirë në aspektin tonë, sa na përket neve. Në mbetet sfida ose ajo kërkesa dhe lutja e përullur parë kriju, si që me që në tokë ka qenë mirë, isha Allah është mirë edhe në qilë, pra isha Allah është i pranumë edhe të Zotit. Po të regonë cilë është momenti ma i mirë që i përjetu gjatë këtë Ramazanë? Realisht momentet janë të shumëta, ndoshta është vështirë me ndonë do një moment të veçanë. Momenti kur besimtari e pret Ramazanën, po nata e para Ramazanit ka përjetime të veçanta. Ndoshta është momenti ku besimtari e ndjen aromën e hapjes së tyreve të xhenetit, e ndjen lehtësimin e prangosjes së djajve, e ndjen lehtësimin e mbylljes së dyrve të zjarrit. Pra janë ato përgëzimet e mëdha, janë ato shpërblimet e mëdha që Zoti ka përgatitur për besimtarët në Ramazan, e natën e parë veç është ai ndryrimi i madh. E pastaj janë momentet të shumta, momenti kur një hoxh ju prin besimtarëve namaz, është një ndjenjë e veçantë. Momenti kur ju gjendesh afër nevojtarëve, ndonjë lutje e caktuar e tyre, është moment i veçantë. Kështu që është vështirë ndoshta mendo momente të caktuara kur ato janë shumë. A ke diçka që të kalon më shumë për shtypjet gjatë Ramazanit? Nëse mund të veçojmë diçka prej atyre, është vizita e një familje, e cila është në kushtet rama dhe të shtira, dhe kur ti shkon, ndoshta thjesht, dhe nuk është se e pret se ka me pas një reagim të tillë. Dhe kur ti troket në derë dhe del një grua e moshuar, e cila ka para pak ditës, ka vdek burri, ka me vete sa fëmijë, me në kushte bajgit shtira dhe trama, dhe kur del të këdera, edhe e sheh buzqeshin të tyre në saj, e sheh një loj shprese, një loj ngushtlimi, dhe ajo këtë daljen nga dera e për cilë me fjalet, e kam ditë se kime ardhë, kam ditë që kime ardhë, kam ditë që kime na vizitu, kam ditë që s'kime na lanë vetën, kam ditë që s'kime na harru, kur ndoshtë ati nuk është se e ke pas një ndjenjë të tillë, ose një vëmendje të tillë, ky reagim i tillë kur vjen në momente të caktuara, është për reagimeve që është vështirë me e përshku ndoshta, përveç atyre të cilët të përjetojnë. A ki shumë njerëz të tillë që kanë qenë në kontribu për një familje? Ka njerëz shumë, ka njerëz bamirës shumë, po, bamirës ka shumë. E mirë arse në qeshtin e bamirësis janë dy kategoritë cilat përfitojnë.
përfitojnë ata të cilët dhanë dhe përfitojnë ata të cilët marrin. Madje madje përfitimi atyre të cilët japin është më i madh se përfitimi atyre të cilët marrin. Kjo është rregull, të cilën e ka përmendur edhe një vegetar i tashëm, nuk ka imi cili thotë nevoja jonë për shpërblimet është më e madhe se sa nevoja nevojtarit për ata të cilët na i ndihmojnë. Andaj duke falendruar Zotin e Madh, i cili i ka zemrat e njerëzve në dorë. Ai ka zemrat e njerëzve në dorë, njerëzit tashmë është bën një adresë, ky vend, ky hapësirë, ky xhami, njerëzit këto janë bën adresë e gjërave pozitive, janë bën adresë e gjërave shpresdhanse, janë bën adresë e gjërave të suksesshme, po flas domthonë në tansi. E pastaj një nga pjesët e këtyre gjërave pozitive është edhe ndihmesa ose pamirësia që mundohen pak a shumë të dalin ndihmë njerëzve. E unë i falenderoj përzemërsisht të gjithë kontributuesit, të gjithë donatorët. Numri i tyre është shumë i madh, shumë prej tyre madje, nuk pranojnë as nuk dëshirojnë as të përmendet emri, as të dihen se kush janë, as sepse janë, po shpresojmë se janë bindur se amaneti i tyre është kontant. Hoq, a mundesh me veçu në një prej aktiviteteve humanitare? Fillimisht ne duhet ta kemi parasysh një gjë. Misioni i Hoxhës është mision fetar. Misioni jonë është mësimi njerëzve se ta besojnë Zotin, se ta adhurojnë ata, se të largojnë nga punëtërqia, se të jenë të dobishëm për vete, për familje, prirja njerëzve në adhurime, orientimi tyre e kështu me radhë. Kjo është puna bazike ose misioni bazik që një Hoxhë e kryen dhe duhet ta kryej. Pjesë tjera pastaj janë pjesë ndihmëse të cilat i shërbejnë kësaj. E në mesin e tyre e mundohëm që të jemi afër nevojtarve në mënyrat ndryshme. E një nga mënyrat ose format që ne kemi mëndu tashe disa vite që të jemi afër me qytetarët, është edhe ofrimit i bukës falas për të gjithë qytetarët. Për të gjithë qytetarët e qytetit. Gjatë kohës Ramazanit. Dhe përshkak se ne kemi po modelit të ndryshme të ndihmave, qoftë numër caktumar, qoftë kujtarë ka qoftë bukë caktumar që i dërgojnë, mirë po që të hapët mundësia dhe të gjithë njerëzit të cilët kanë nevoj të shkojnë dhe të marrën bukë gjatë tër mujt, imi mundu që përmesaj me e zgutë sa do pak gjendjen e cilat tashë disa vite po mbetërën, si do mos në gjatë kohës kur kemi fillu gjatë kohës e pandemisë, gjatë kohës e pastaj kur ishin disa krizat dhe vazhdojnë të jenë disa krizat të në aspektin ekonomik. E që Ramazani është muaj i solidaritetit, muaj i afërsisë, pejgamberi sa hirjen e parë që ka bëhur, ka ardhur në Medinë, ka thënë efshu selam, ka thënë përhapni selam, paqe, wa at'imu at'am, ka thënë edhe ushqeni njerëzit me bukë, ka thënë wa sallu bin nas, u sallu u nësu një jam, ka thonë dhe falu kur billejlu u nësu një jam, falu një natër kër njerëzit janë gjëmë. I ka përfshi tri aspekte mahnice, aspektin e faqës, të fjallës, selam, në aspektin e të folur, që njerit tjetë një me tjertë, aspektin e ushqimit dhe aspektin e raporteve me Zotin. Andaj është viti 4, këtë Ramazan është viti 4, gjithë herë ka shku nëmi duke ushtu, nëmi i atyre të cilët që thash më herët, përfitojnë edhe në aspektin e marrës, edhe në aspektin e dhanjes, dhe mesatarja këtë vetë ka qenë dikun 550 bukë gjatë një dite. 550 bukë gjatë një dite, kush ka ku pastaj ka mundësi një logarit 30 ditë dhe normalisht që numër është bajegi i konsideru shumë dhe përfituesit janë bajegi shumë. Pronari i Furës? Pronari i Furës është katolik, ne jemi në qytetin e Klinës dhe e dim që qytetin e Klinës përveç shumë gjarave tjera shruat edhe për bashkëtesën mes njerëzve me besimet ndryshme dhe më të themi me përgjësi se koordinimin dhe mirëkuptimin që kemi me pronarin e Furës është i jashtëzakonshëm. Ne ka ofru kushtet e jashtëzakonshme, ne ka ofru kushtet jashtëzakonisht mira edhe madje është prej njerëzve që na përkrahë dhe është i gatshëm gjithmonë me kom bashkë me neve në fund, të cilat në fund u kthehen në dobi të qytetarëve të vendit tuaj. Po, unë e di e kom dëgju para një vite
që janor të xhamia ta kanë një zart me të kulla. Po tash në vetëm, ka qenë Ramazanin e vitit kaluar. Ajo ka qenë një moment do të thaj i papritshëm për mua, jo në xhami, kalon te shtëpia. Te shtëpia. Po, te shtëpia. Okej, falem. Po, te shtëpia kalon. Edhe më hap derën, zakonisht njerëzit në Ramazan, jashtë Ramazanit vinë trokasin në kut shpeshta tek dera, edhe kur dalin në zarf, e hap zarfin me domethënë është një shumë e caktuar e parave. Sa ka qenë shumë? Shuma ka qenë 500 euro. 500 euro. 500 euro edhe domethënë ai shkruan thotë 100 janë për ty, dhe 400 tjera thotë ti çaj aty ku ta merr mendja. Dhe pastaj unë kam bën një shkrim thjesht me tregu peshën e përgjithsisë, sepse ai e ka pru, e ka dorzu, kupton? Por çështja e besimit që dikush ka te ti dhe çështja e përgjithsisë që pastaj ti më e përcjell tek ata të cilët kanë nevojë, është çështje mahnitse. Tek e fundit kush e ka bërë ato me besim tekon, kush e ka bërë ato me undi, komocion e përcjellin e amanet të tillë e kështu me radhë. Andaj kam prur disa fjalë duke e falëndëru pa e njoft, nga se dhe sot e kësaj dite nuk e njo, nuk e njo. Shpresoj dhe pa dyshim se do ta njohim kur dalim nesër para Zotit, nga sa do të shfaqen të gjitha çështjet e kësaj dynjaje. E pastaj lajmi është për hap, më ke shumë, ka ardhur mirë se është bë lajm i cili ka kthy edhe një herë tek popull ndoshta çështjen e besimit dhe çështjen e asaj mirë kuptimit që duhet ta kemi dhe kemi me njëri tjetrin. Ajo ka qenë, po mendoj ndoshta sinqeriteti i tij i madh, dhe nuk dyshojmë, për ndryshe njerëzit kanë ndihmuar me shumë edhe më të mëdha. Njerëzit kanë ndihmuar me shumë më të mëdha atje. Edhe në këtë Ramazan, Ramazan atje njerëzit ndihmojnë. Mirë po, forma çfarë ai ka zgjedh me e kry një bamirësi të tillë, ka qenë formë e cila shpresoj se megjithatë ka përcjellë një mesazh tek njerëzit. Po, ju përshëndesim, falënderoj shumë për kohën që jeni. Faleminderit. Faleminderit shumë për juve. Kalofshit ditë të mira, tash jemi në fund të Ramazanit. Shpresoj që Zoti t'na ketë pranuar. Ju urojmë punë të mbarë dhe po shpresoj dhe po lut Zotin e madh që programet të tilla, intervistat të tilla, të cilat i kthejnë njerëzit tek baza kryesore që është humania. Pra, humania është lidhja jonë me Zotin dhe lidhja pastaj e jona me njëri tjetrin të jenë sa më shumë prezente. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shumë të dashur, faleminderit shumë që jeni prezente me neve. Faleminderit shumë. Faleminderit.